Çifti i krijuar përgjatë pjesëmarrjes së tyre në emisionin e dashurisë përputhen, Mikela dhe Erjoni kanë konfirmuar ndarjen e tyre disa kohë më parë. Çifti kishin pak kohë që kishin vendosur të bashkëtonin së bashku kur ndjekësit vunë re, sa ata nuk po shoqëroheshin më bashkë. Asnjë prej tyre nuk e zbuloi arsyen e vërtetë të ndarjes, por megjithatë një postim i fundit i Mikelës ngre dyshime dhe duket se i drejtohet pikërisht Erjonit. A do takohemi? Shkruhet në qesen e sheqerit, të cilën Mikela ka zgjedhur ta shoqërojë me një figurë të menduar. A do të ketë një reagim nga ana e Erjonit? Për këtë na mbetet të presim.